Edhe në drenos të Rahovecit janë përkujtuar dëshmorët e kësaj zone, por edhe dalje e parë publike e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Në drenos të Rahovecit është shënuar 24 vjetori i daljes në sken i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në zonën operative të Pashtrikut. Ish komandanti zonës operative të Dugazinit Ramush Haradinaj tha se në drenoc e Anadrini më 26 prill të vitit 1998 u ndez shpresa e lirisë dhe u shkrua historia. Poroshin që qoj komandanti hyrën legendare, familja legendare, Jashari, ramja heroike e tyre, e tërdojnë një poroshin më të fuqishme sësa atë që mundu me që Serbia. Ne keme luftu derin të fundit. Mos harrojmë se në një datë që kja, pra 26 prill në atë të filloj se funksionuari edhe liria e shqiptarve në këtë zonë. Pra, aty diku në afer ushtarëve, afer herojve, afer të shmurve që kujtojmë sot, e në zhërim e Shqipër, filloj me u kriju e pra Kosova e lirë, liria, kjo që kemi sot. Ky mobilizim dëshmoj se liria nuk fitohet vetëm nëse e dëshiron atë, por ajo arrijet vetëm me luftë, punë e përkushtim dhe se nuk është dhuratë e të tjerëve. Për balet e armatosura në prekaz të Drenicës e gjithë në Drenicë, balabashimi luftarëve të lirisë nga Haradina në Gozan e Dugazin, ishin sinjale se lufta kishte hyrë në rrugën e pak thyër dhe se ky sinim kombëtar duhet quar dhe në fund. 5 morsi i prekazit, 24 morsi i glagjonit, 26 prili i Drenovësit, me rrëthej në Nadërni, ja kanë këthy dinitetin tina kombit. Në gjarjet si kjo 26 prillit në Drenos dhe Nadërni, i dhanë drejtim të ri historisë Kosovës, u thanë dërte tjera në këtë manifestim.